Grace Ramasaco, 11 vjeç, shkolla Albanian College, Tiranë. Don't shy away from coming in. Closer still, my darling friend. Jemi në shkollën Vasi Shanto. Unë këtu kam studiuar për 4 vjet, po sot kam ardhur me një mision të rëndësishëm. Dua që të bëj të lumtur 3 fëmijë të klasës së 4-të, duke i dhënë librat e mi të klasës së 4-të. Kështu të bëjnë edhe dy shoqet e mia. Don't be afraid upon my years. Këta fëmijë vinë në shkollë, po nuk kanë mundësi ekonomike që të blejnë libra, po kështu që sot shokët e shoqet e tyre do i ndihmojnë me librat, po kjo është detyra e ju të rriturve. Yours for the taking, so take it home. Sot në dy japim libra tanë, dhe ne mendojmë se pas këti momenti dhe t'jeni shumë të zgjuar dhe do t'mësoni në këtë shkollë të mrekullueshme. Tani, kjo është edukata. Këtu ju të mësoni shumë rregulla për jetën tonë. Pastaj keni matematikën. Matematika ju hap të gjitha dyert. Do t'ju ndihmoj shumë. Reading my face between the lines. Kjo është anglishtja. Kjo është shumë interesante. Është një gjuhë shumë e bukur. Edhe ti do t'jesh shumë kurioz në të. Pastaj kemi edhe muzikën. Tu do t'ket shumë këngë. Po t'i keni. Në fillim dhe jetë gjëja më e bukur dhe më thoni himnin e flamurit tonë. Shqipëria është vend më i mirë, kur ne, fëmijët, jemi të lumtur.